Policia e Durrësit po vijon në aksionet në zonën bregdetare kundër zaptimit të hapësirave publike. Dy administratorë të një subjekti u vu në pranga pasi kundërshtuan punonjësin e policisë gjatë aksionit për lirimin e plazheve nga shezlonët e vendosur pa leje. Shtetasit e arrestuar janë banues në Shijak, ndërsa një tjetër person po procedohet në gjendje të lirë për pushtimin pa leje të tokës përpara biznesit të tij, duke vendosur çadra dhe shezlon pa autorizim. Policia bashkiake u vendosi masa administrative të dy subjekteve për veprat penale të kundërshtimit të punonjësit të policisë dhe pushtimit të tokës.